Ka tri budica, prej 35 vitesh, merret me mbarështimin e bletëve, kujdeset për 350 koshere me bletë të shpërndara në Kolesian, Suroj dhe në Kukës. Si kryetari shoqatës së bletërisëve të Kukësit, këtë pranverë e cilëson si jo të favorshëm për ta. Ne, si bletërritës që jemi, pranvera filloi shumë e mirë në bletari dhe shumë e hershme në krahasim me vitet e tjera. Mirë po, periudha e muajit mes prillit edhe majit, pavarësisht që kushtet do të ishin shumë favorshme për zhvillimin e bletarisë, ishin me rreshe shiu të dendura dhe më e keqe është me ulje të temperaturave, të cilët janë një disfavor shumë i madh për bletarinë, pasi temperaturat e ulta nuk e lejon bletarinë që të zhvillohet. Kjo ka qenë një problem shumë i madh për të gjithë bletarët, jo vetëm për ne këtu në Kukës, por edhe për në rajonet tjera, ku në disa vise edhe në Kukës ka rënë borë në prill. Ka qenë shumë e vështirë për t'i mashtruar bletët. Sa i përket prodhimit, këtë vit duket më i mbarë se vitet e kaluara. Ky vit përgjithsisht nuk është shumë i keq në krahasim me vitet e tjera. Bletaria deri tash, siç e themi ne, është zhvilluar në numrin e mizës, pa ama nektar, po len mbledhen blet, po nektar nuk ka. Kështu që në shumë raste, disa bletar duhet të kenë parasysh që t'i ushqen bletet, pasi ka raste që 3-4 ditë bleta nuk del në natyrë për të mbledhur nektar. Dhe aja rrezikohet për ushqim, sepse ka numër të madh mizash. Pavarësisht prodhimit e lartë të mjaltit, tregu i shitjes është i pakt. Tregu i shitjes nuk ka qenë si vitet e tjera. Si vit ka pas më pak treg shitje, ku në disa raste edhe disa bletarë kanë akoma gjendje mjaltin e vitit të kaluar, edhe unë për shembull kam rreth 500 kg mjalt të vitit të kaluar, që nuk është tregtuar. Ka pas një rënje të shitjes, siç ka qenë vitet e tjera. Çmimi nuk është rritur, çmimi është i njëjtë, po kërkesa është më ulët një edhe ka edhe mjalta që hynë nëpër tregje të tjera, nga vende të tjera, mjalta të ndryshëm. Shitën në supermarkete dhe klienti kërkon më të lirin, ai që s'ka mundësi financiare kërkon më të lirin. Bulica jep edhe disa këshilla për bletëritësit në këtë periudhë. Bletëritësit duhet të kenë parasysh në këtë periudhë, sidomos këto ditë të ftofta, të kujdesi shumë për bletët, në qovë se ka nëjë bletët të cilat kanë munges ushqimi, t'ju fusin ushqim, bugaqe ose edhe ushqim të langëshëm për të mbajtur bletën të gjallë. Sepse po mbajti kaq gjatë, duhet të intervenohet me bletën për ta mbajtur në gjendje të mirë, sepse pas këtij shiu do vinë dhe ditë mira për ne. Do ketë diell dhe nëse temperatura nuk kalon mbi 25 gradë, edhe lulet nuk sekretojnë nektar. Dhe themi na që bleta është të punuar, po ama për sjellin nektar për ne nuk ka punuar, ka punuar vetëm për vete.